26 konkurent nga Shqipëria dhe paq nga Kosova ishin pjesëmarrës në finalen e Kupës së Shqipërisë në sportin e bodybuilding, eveniment i cili u transmetua live në MCN24. Disiplina në stërvitje dhe ushqim kanë bërë që Marian Hoxha të shpallet 3 herë kampion Shqipërie në bodybuilding. Pasioni për këtë sport e ka shtyrë 19 vjeçarin të marrë pjesë në gara të tilla brenda dhe jashtë vendit. Kam 3 vite që merrem me sportin e bodybuilding. Në vitin 2023 un kam dal 3 herë kampion i Shqipërisë. Tani po ditën e sotme shpresoj të bëj fitoren e katërt. Gjithashtu kam dal kampion absolut Ballkani, Europe dhe bote. Çdo gjë nis me planifikim. Ushqimi është rigoroz, gjithashtu pjesa sociale anashkalohet pak, përkushtimi në servitje dhe puna e fort. Stereotipin që ky sport është vetëm për burra e ka thyer Arbnora Racaj dhe shumë vajza të tjera, të cilat konkurojnë në disiplinat përkatëse. Ajo shprehet se impakti i parë që krijon te njerëzit është ajo një personi agresiv dhe shumë vajza stepën të zgjedhin këtë sport pasi çuditën nga muskujt. Jam nga Kosova, jam nga Klina, jetoj në Prishtinë, merrem me sport që 7 vite. Sportin e kum gjithë vitën dhe pa dyshim që është hera e dytë që marr pjesë në gara. Kam dalë në vitin 2022, kombëtar kam marrë vendin e parë dhe Diamond Cup kam dalë. Agresiv dukesh, po thonë ju se dukemi ma agresive, nuk duj muskuj, janë çuditur se qysh po mundesh ti mja dalë, me ushtru vetëm, me ngrit ka shumë pesha. Presidenti i Federatës së Bodybuilding, Rando Gukeli, shpjegon se si është organizuar Kupa e Shqipërisë, si dhe kategori që konkurojnë. Ky është aktivitet periodik i radhës, në fjalë, mbas kampionatit kombëtar që kishim tetor vitin e kaluar. Tashi erdhi radha Kupa e Shqipërisë, por organizohet së bashku me Federatën e Kosovës, që quhet Kupa e Shqipërisë, Kosovës dhe mbar kombëtare. Bodybuilding dhe fitness. Do të thotë që konkurentët konkurrojnë secili në kupën e vet, domethënë Kosova në vetë, Shqipëria në vetë dhe fituesit absolut të kategorive respektive përplasen në kampionat absolut Shqipërisë dhe del një kampion mbarkombëtar. Kemi 4 kategori kryesore që është men fizik, janë kategoria fitness men fizik, është bikini fitness për femra, është Classic Bodybuilding dhe Bodybuilding. Janë 4 kategori, por që edhe këto janë kategori janë me centimetra, me kilogram. Për secilën nga kategoritë u shpall një fitues, ndërsa në fund, fituesit garuan së bashku për përzgjedhjen e një kampioni mbarkombëtar.